Të kitet, moja me neve, sonte është Leoni Brokers, burri i zënë si bola. Hajde. Dudu nara, po, këtu. Më falni, ka shkuar për Beograd. Pas ka pikë Iqbali, Për pas ka pikë te tash thoj rakia ndalohet. Ndale, ndale. Falni na. Po ndale çfarë? Mi mama zotni. Nxire për jashtë, o Sadri. Ti të ke Sadri. Të ke bo çy burr. Sadri. Ma herët rakia është e ndalume. Lutem një. Sadri nxire jashtë. A me kalu ti që aty sepse Burrën e tu ta pi pianica. Me udhëheq programin. Zonja i gotë, ja tha ma herët, bravo, ja tha ma herët. Është haram, është haram, është haram. O artisti lindur e kam burrin, kush e ka i nati, bile që aty Qysh be artist nuk i pas ka pikë nga po qyk. Ja, Ju, a? A ke pi në herë burri jem? Një Kur pikë. hiq jetën teme edhe E pasi e, e, pasi e unë me odhe që emisionin ka zëna, çka o puna sti flamurit japonez, burr, se pikë nuk ka. Hajde. Po e dini që është ngjyrë e bardhë, mes është ngjyra e kuqe. Po çka farë do me thonë një Nuk ka vlerë që se nusja nuk del si flamuri kinez. Japonez. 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 Të po s'ka vlera. Ja, qështu ka E ti qenë. më falë që po të vesa, po ti të ka dalë si flamuri japonez. Tani, unë kam interes që t'ju përshëndes juve dhe shikues E të u juj pitevën. dhe mësafir të gjithë që jeni këtu. Dhe ndaj pyetje për ne Raki? Pyetje, për shumë, pse nuk reklamoni edhe troje, për shumë dikush që ka me shit në sen. Po s'po s'po bin se vallai na me qef i reklamojmë. Unë shes 6 E hektar keni- tokë, afër Lipjanit, numrin e telefonit e keni te Shkruaj. Luani Broker. Shija, numri i telefonit çish është? Thuja. thuja. 044 Po, 200 413. 413. A ta bëj një pyetje Pa do të Luan? Po i keni ndru Pse, vendet. pse, po s'ka lidhje. Pse nuk e lejuve zonjën Iqballa me u fut Big Brother? Nuk kam ndalu une, ishte fjala që unë jam me Parkinson, E di. edhe Edhe më vjen ishte shumë edhe keq. 2 orë, edhe kemi bo një përgatitje, ndoshta 2-3 javë, jo me gardarobe e tjera e tjera, por ja që Parkinsoni është një smuje e çuditshme, e cila lajmërohet nga uji i bunarit, preferoj gjithmonë të vlohet dhe të pijet, pastaj prej boksit, këtu që tërhek një vëmendje që burrat mos t'i rafin gratë e veta se nuk fitojnë kur gjë tjetër veç se smuje me qenë. Bravo. Po mendoj smuje për gruën, prej tronditjes, apo thosh. Po dhe, që se raf gruën Se e ti vetë, s'm ke raf Mohamed Alia ka qenë. Jo, ti e ke rafë atë për që sa. Tash, zotri Lan, tash të kihet domethënë mirë me shëndet shyqyr Zotit. Edhe uroj që ti jesh shumë i kështu gjithmonë të hareshëm se edhe je artist i vërtet. A e lejon zonjën Iqballe, a është zonja Iqballe për Big Brother a s'është? Jo, nuk besoj që është, sepse jemi të lidhën, jemi që 40 vjet bashkë. Pa, a ki që me po dikon tjetër në Big Brother, ku? Dikun tjetër kisha preferu në politikë, se e di që po të ishte hap një zyre apo një institucion nga të parlamentit apo në qeveri, ku është që të ketë një sinkronizim, të ketë një kolorit mes njerëzve, që të edhe me dasht edhe njeriu i cili ka fenë katolike, ortodokse, muslimane, me pas me kalu sa ma mirë mes veti, ajo do të na kishte ndihmuar. Po kjo tha ma herët që domethënë një tradhti ta kish fal ty. Jo si kom fal. Po jo, Nëse e kishe fal ta kish fal. A ja kishe fal ti një tradhti zonjës Iqballa ju? Ja. Asnjë. S'ka nevojë. Nëse një njeri tenton që atë tërë jetës vet që të ketë dashuri, të ketë një respekt, nuk mundet me ardhë deri te aty. Nuk ka nevojë. Bravo. E çka kemi na thon tjetër? Një poezi të vockël për shembull. Pa problem. Veç të kish shku çto më shumë, ani thuaj për aty. Se, diqysh, hajde, nuk e kam unë që për vend. Po nga të zonjës Iqballe ko jeshi. Mjalti lëpjet për lezet, edhe karika për pushtet, urno ulu. Bravo. Pa ti ofër, ja, mes, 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 ja, mes, mes, mes. Hajde. Ja, Jo, se thonë nda çiftin pastaj. Po. Është një poezi e vockël, një dyreshta është në... Regjia kisha po shef kur ta lexon poezinë me marrë të dytë edhe zonjën Iqballe edhe Leonin. Po, bën edhe një Pak reagimi me po. Bën edhe pak me, po, bravo. Çfarë poezi ke përgatit, Luan?